Autorii shumë romaneve bestseller Nicholas Sparks kthehet me romanin e tij të titulluar Kthimi, me një histori të një doktori të plagosur të Marinës Amerikane, si dhe të dy grave sekretet e të cilave do të ndryshojnë rjedhën e jetës së tij. Trevor Benson asnjëherë nuk e kishte menduar se do të kthehet për të jetuar në New Bern të Karolinës së Veriut, mirë po kur ai plagosë të rënd në një shpërthim në Afganistan ku punonte si kirurg ortoped, ai detyrohet të kthehet dhe kasollja rënuar e gjyshit të tij që ai e ka trasheguar duket si vendi më i mirë që ta marrë veten. Ndërsa kujdeset për kusherët e biletëve të gjyshit të tij të ndjerë dhe pregaditet që të rinisë përsëri shkollën e mjekësisë, ai e gjen veten duke rënë në dashuri me një grua të quajtur Natalie Masterson dhe duket se edhe ajo po i përgjigjet ndjenjave të tij. Mirë po në të njëjtën kohë, ajo mba një distancë dhe një ftoftësi ndaj Trevorit, e që kjo e bën të mendoj që ajo është duke fshehur diçka ndaj ti. Qëndrimin e ti në New Bern e ndërlikon edhe më shumë prania një vajze të re të quajtur Kelly. Ajo është një vajze vetmuar e cila jeton në një park të rimorkjove e po ashtu shtirët si kurse është 17 vjeqare. Dhe përderisa Trevor kupton që ajo ku pas kohë i kishte ndihmuar gjyshit të tij të ndjerë, ai shpreson që ajo do të hedhë dritë mbi të vërtetën e vdekjes misterioze të gjyshit të tij. Mirë po ajo nuk tregon asgjë. Derisa një ditë nga një krizë që ajo pëson, hapët një rrugë drejt natyrës e vërtet të së kaluarës së saj. Një e kaluar që lidhet me gjyshin e tij më shumë se sa që e kishte menduar Trevor.